Arven Rezepi, I lindur në këtë qytet në vitin 1978, shok më thrasin Beni, profesioni jam është gazetar. Mami sigurisht fol për pjesë emocionale. Mos u mërzet veç kur e shtroj në drekën, e shtron aty. Çka ta merr mendja, qysh ka më gjinë Beni? Besoj që kime kalu mirë, kime fitu edhe shoqëri të re, edhe kime po I famshëm. Janë kolegët e punës. E di që duhet shumë kohë për me folë për Benin. Ben ti e din shumë mirë se gjithmonë marr këshilla prej tejo. Një gjë, rrugës, kur nuk kemi kaseta si CD-ja, këndojmë. Atja nisi një këngë. Këngë bashkë me Benin që I kena këndu për shembull si rrugës deri pete puna dhe ku do të qofnë terren, kënga na mungon shumë. Unë kisha thonë që ajo pjesa negative e Benit është pse është shumë I durueshëm. Se disa njerëz nuk e meritojnë durimin tënd se edhe e keq përdorin. Kjo është Agroni, kjo është I na shok Zamonit. Kush e kupton Zamonit? Me njoftu dikon ditë vështira, ditë e Zamonit, edhe në ditë, do me thonë, tash që jemi në liri, e mos me mujt, asnjëherë, do me thonë, me nëzo me një pjesë, kur në mujt më përla me ty, kjo ndodhë veç të ti. Vërtej është një person që gjithmonë mundohet me më gjithë kritika, me më kritiku, me bo hajgare, me mundu me bo nervoz. Është I vetmi njeri që ka nervat kalit, nuk I bëhet vonë për kur gjohë. Se që kjo është e keqja më e madhe e Benit. Do të parë që kjo formacion që na ke zgjidhur, po mduket që ke gjetë krejt shoqërinë, se Beni më shumë ka shoqë në pesë shok, si dip se na ke përcaktu. Qyshe e sheti Benin për brenda me 12 antar tjerë, 6 vajza. Beni është tepër manipulus, këtë mund të kontrollojmë se do mundet me fitu. Mundem me kriju fitoren vetëm përmes antarëve të tjerë. Me Benin çdo natë kena ndajt, pi 8 deri në 2 kena bë muhabet, kena fol, gjithmonë nuk koni frest, plot informacione. Mundem me thonë që Beni është Google njeri.